Përshëndetje, mirëserdhët edhe në një It's My Love. Është i dyti i kësa jove, edhe mirë mroma ju themi vajzave, gocave, bukuroshe. Ta shtë ti në pri e para, si këto me mindje. Qenë koma dhe thuni mirë mroma, si mësu, si ku dje e më së qështë. Mirë mroma, balonësia. Palim derit mirë ju. Djem, të fort, të mirë, të Marokit, bravo. Njërë sa me të. Këllën valon o s'pon majnë? Jo, se në ka dollë gjylla e në gjëfshme, familjore. Gjyshe a dashit, s'pë bënë. Gjyllën. Ha? Ma keni kënu gjyllën shumë, dhe. Po, që të bakshish? Këtë e kënë me gju, të dhe me gju. Dhurata, gifte. Gjyshe jam, se ka pas e jam një Ramadan? Jo, ka pas, Hasan. Ma shumë pishka në Ramadan për gjyllë. Dhe qysh Hasan e Gjyll, se di, Ramadan e Gjyll, shkon dhe qysh. Janë konë shumë qifti i mirë, vëlla. Me se ka pasit në vesh Ramadan? Hoxha që jale ashtu jam në vesh? Jo, a? Në vesh, ja, ja. Vesh Hasan, a? Hasan Aslone. Antigon mirë më Rama. Rama Hasan se ka pas, a? Ja, ja, vesh Hasan. Sonte, në ka ardhë bukëroshë Antigona, mirë se herë dhe. A disona ki mungu jave në kalune? Para do ditëve, ha? Se di, shpesoj që... Në ka sjellë dhe një bukuri për Turkije, ka marrë dhe qerën e ka marrë. Faleminderit, Angelo, faleminderit, Valon. Përshëndetje për gjithë shikus, më jenë këtë që kam mungu në emisionin e kalum, ka qenë një arsye personale, kam qenë në Istanbul, ka rabor shumë, mirë kam kalu, faleminderit shumë. Bravo. A ishin dëmelat atë Istanbulit? Së tojnë dëmelat e Istanbulit? Unë e kam përshtypin që ata janë ma punëtor të më botë. A di pse ju thojnë dëmela? Se qonë pak vonë. Pak vonë. Nuk të qelën dugojt aty në 8, atje qelën 10, edhe im qelën 4. Punojnë pak, po punojnë shumë në qatë kohë. Qatë ju ka me dëmela të Istanbulit. Sepse natën mas ne bojnë se farë shumë, oh, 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 knaqën. Si në Istanbul, mo. Edhe nuk është... Dhe është me thamë për Istanbulin se e du shumë për gjithësi. Se... Shpesh e thamë njerëzve nuk është këtë krye qytet i dy perandorive, e ka pozitën gjeografike të matë bukrën thuese në botë, edhe është përmend vendin mes dy kontinenteve, është një emocion gjithmonë i veçantë kur gjendem në Istanbul. Edhe ndahet dy kontinente, edhe dy kulturat e ndryshme, lindja dhe perëndimi, po edhe që aty e në ty, dhe më thonë edhe baza ka qenë e ortodoksizmit atër kur ka dështu perandoria romane, edhe e kanë majtë gogja gatë Konstantinopoli. Nuk ka qenë bashkë këtë që e kam syjë atër sultani me bo qendrën aty. Nuk ka bashkë badjava. Gjithmonë historia bohet për një arsye kështu. Ashtu si kur na që po krejojmë historinë me këta djeme dhe me këto vajza, bukrat mira, të cilët po thejnë tabu këtu edhe po bojnë dishka që tjertë halas kanë mujtë me bo. Njerës, përshëndetje, populli dashur i bukur, i mirë shqiptar, urej që s'paku shtrajtimet që përbohen këto dit, edhe jeta shtrajt që përna afrohet, që zbutet pak edhe të arroni pak me këtë emision, edhe t'i kaloni pak minuta, pak relax, pak e mësojmë na për ju shqiu për i nesh, na të folë që tu, ju të na i këthy me komente e kështu me radhë. E shfrytëzoj rastin që ta falenderoj shumë në butikun Moda City që gjithmonë po na sjell rroba për të dukë mirë, po na vesh mirë. Ju që dani, mundi me këqyrë në faqen e tyre të Instagramit që gjithmonë e qesim këtu, në Mentor Center janë. Bojnë edhe shitje online me shumicë për kush do me qelë butik. Kanë aksione sare që shkoni aty, gjithmonë ka diçka më lirë e kanë edhe pjesën me sendo një kate vogu e privat. Faleminderit shumë Moda City. Ishte takimi në mes të kriz dhe të remit. Remit. Gjithmonë problem këto rëjat edhe rëjat të na. Një takim ku kria pa të ftu remin për me nxerë diçka.
për ti ma tepër. Tha, unë, tha, du me nëzirë një remë ndryshe, remi e patë refuzu që si kujtohet pak ma heret, një mision ma heret, ndërsa herën e dy, tha, hadë e mërta, le del ku del, po përvoj edhe po shojmë se qka po na del për këti takimi, qka po mu me të kry me nëzirë. Na do shkojmë 30 sekonda me po një pjesë të takimit, ju sigurisht e kini pa mbram, ka dalë në YouTube, gjithmonë në orën 20, qëtë kanali onë ndishka, qëfë se zdini me i gjithë, i aboni subscribe kanalit tonë, Palamala TV apo First Channel, edhe e prek një zilen, ju vinë lajmërimet, hej, qërse, o dalë një video re. Qështo pra, shkoj me videon. Është të bramente edhe gjonë hapsin okay. Gjithë. Dhe me thënë dajtë femra dhe mashkullja, po? Po jo nuk ndohet shumë, po nga njerë po. Edhe, dhe me thonë marrët me persona, dhe me thonë që ti, në rast në takim e tje, dhe me thonë, e ke pasë si është ambientje, ambientu edhe në basë të bëj, nga më kupta. A të bëj një pyetje shumë thjesht, një pyetje ko, do me thënë, se unë si jam person, do me thënë që du me ditë shumë gjera. Pa problem, vetëm pyetje. Qallë stilit për qenë seks? Jë ndërprejma, më falë. Jë, mëse... Në halina, valoj në halina. Punë është me dollë takim me krinë. Ku hine, ku dele, shka bëne, po... Bravo, Rem. Është e apo që po shkinë du me zdi që ka me vetë. Keni moment të patë aty kur krija... Qa do është ta me thonë, në pak zdike kam janë gjitë dhe kam janë njësë. Jo. Po. Jo, valoj. Po, po. Jo, pasha zotin, jo. A e tu lasdrua? Jo, pasha zotin. Thjesht ka që një moment kur... Kish aq shumë pyetje në kokë për t'i bërë, e ke presë shumë valon kur kish shumë pyetje për t'i bërë dhe nuk di nga t'ja njësësh. Skur unë nuk jam pa fjallë. Ndikon, si po këtë takim? Valon, nuk mund me... Ka disa qashtje, ose disa pika që du mi prek në këtë emision sot. E pash një rem shumë protokolar, e pash një krije cila përpiqej të... zbulon të një enigmë. Me të thanë drejten, kom prit që kam e kuptu diçka, nuk kam kuptu fare heqë kur gja, vetëm i kam kuptu disa problemet e cilat fakt janë në këtë raport. Njoni prej problemeve të cilin të parin kisha dasht mi qilë, është qka na kërkojmë fakt. A kërkojmë dikon që është ngjajshëm e neve, apo kërkojmë dikon që është e kundër të jonë. Prej remit nuk kam mujt me kuptu se çka është të kërku në fakt. Edhe prej kris e kom ditë se çka është të kërku, sepse kjo në prej fillimit ka thamë po du mi pa remin ndryshe, po du mi pa se si reagon. Ajo puna e hatrit, për hatër tem ose për hatër tem, çka dhe me thanë ajo hatri, edhe a duhet na me bodi çka për hatër, edhe disa tema tjera të cilat i kam pasi pika problematike mrena një raporti, mrena një njoftimi, mrena një emisioni, mrena një paraqitje për publikun me të thonë drejtën, ajo çështja seksit e shumë gjane tjera të cilat janë për mu diskutu. Për fillim, muj me thonë që koha televizive është shumë e shtrejt për mi hup, bukvalisht mi hup, me kësi loj konverzime, ose kësi loj biseda. Pa. Po të takim këtë? Këtë. Këtë. Dash? Në që me thonë që normal nga gjithë e dina që është një takim dashurie, thjeshtë një takim dashurie po me një dy kohjet kundër ta. Unë ma shumë do me thonë poshtë e kri shumë e gjallë për intervista me bo, që ke shumë, për intervist ke shumë. U mundu paka shumë me nëzirë prej remit në shka po thjesht e remi mu dok goti se i njët me takime tjera, nuk është që po jep diçka, remi është shumë ish mongër. Edhe mendoj që e kam atë din që thjesht e remi më dokët në këtë emision me pos, me pom dokët dikush prej jasht, me gjithë një pëlqim jasht emisionit, sësë po shëtë e remi që diçka afrot, është në ekstrem edhe me desh me të regu rëmë, dhe të shka të regu bile se do pa kur të ebë një mundësi
kri, me boni takim të regobe le vetën, sa të pak kush jetë ti. Ose qka mërë me dhonë për një themën, pa mërë për asusha e kinë takim, kri gërosin, apo e takim digan tjetër. Po, dash edhe unë ja kam thëmë, problemit e Remi është shumë i rezervuar si person, edhe nuk do që të shprejt, edhe ka shumë komplekse me vetë. Edhe unë si që kam diskutuar dhe me thënë, që ja kam shprejt Antigonës normalisht, është problemi edhe puna dhe me thënë Remit, që Remi akoma nuk e di si që më kam suar dhe kam gjuar, që akoma nuk e di dhe me thënë se ku është, akoma nuk e di se që a do nga vetja veta, po se që a pëlqen e tjere tjere. Që që unë mundova edhe normalisht të përshtata, nuk po them se është një takimi keqë, asë nuk bëhem pishma në asin loj gjëje, se si që kam thërë Remit, çdo njëri më sonde nga dikush, kështu që thjeshtu nuk e pranoj diçka të Kremi që ndryshë është në kamerë, kam cilësuar dhe do e them prapë, që ndryshë është në kamerë dhe ndryshë është personaj tjetër jashtë kamerëve. Të gjë nuk e pranoj. Lisa një person është i sinqerë të tjerë e tjerë, duket pa pik lidhje, pa sens. Qështë është ndryshë në kamerë, ndryshë kështu, a mu më shpena spiku? Këtu ka një autoritet, nuk e di se ku do me dale që a do me të regune, jesë one kuptova që kishte pak halin e familjes që po më shpegonte, nuk a qef me u shpresh shumë para kamrave, por që këtu ka një loj autoriteti, do me thënë komplet shumë qudit që mja është kamrave, mba në do të regoj një imazh mashkulli që nuk e di, do me thënë se që a do me të regoj me vetë në vetë, por që nuk... Nuk e di, këto lejti pashtu... Okej, nga para kamerave mos ma spiko se e pom nga para kamerave shfar është, që po thua është ndryshe, po supozon që është ndryshe... Po që dëlloshe që në takim e valon, kërë unë e pytat për pizmesi... Më falë të përfundoj, e pom në takim që është ndryshe, e dim, remin edhe e pom... Oke... Ti po thua është ndryshe mëra pa kamerave... Po... Apo supozon që është ndryshe, apo kemi nga kalzu dishka... Po pra me lërë të da të regoj, se ti mandë preve mua beten... Po prapë më folje për takim... Po normalisht që do flasë për takim, kërë unë e pyta për pjesën e seksit, edhe im tha mua që se do isha pa kamera, do të regoj edhe në që se vetëm se kamerave... E pom, po... Okej, a dalot që është ndryshe... A veç për i kësaj është si ndryshe... Jo, nuk ka lidhje veç... Sepse ti po insiston që në gjeni rem ndryshe jashtë kamerave... Nuk ka lidhje veç, nuk ka lidhje veç ajo, Valon... Nuk ka lidhje, është... Fletë më shumë, shprejt më shumë... Tregon më shumë për vetën e vetë jashtë kamerave... Se unë ta që nuk mund të flasë... Por që ndërsa këtu nuk tregon asi gjë... Okej... Se... Po përfilloj normal për të ndërprejnë edhe së për me përfundu... Pash krejt... Kur ta thush ndryshe, do të me tregu ndryshe kur e shë jashtë... Emisionit, do të me tregu qka ndryshe... Po dhe qëtojmë të e më të Remi është, si me spendimi tem, që është këtu në emision... është takimi ty njëjtë edhe është jashtë emisionit njëjtë. Mendim jam që është. Po mi pra, unë kam pirë kafe dhe jashtë emisionit me Remin, e kam parë se si ka qënë, kam qënë edhe në takim me Remin, bas takimit ne kemi dalë për kafe bashkë, edhe kam parë se ka qënë komplet më ndryshe. Biles, unë jashtë takimit, asë nuk jam ofruar dhe asë nuk i kam dhe konfidenca, asë mu abet. Edhe kjo pëmbën të aqë shumë pytje, sa ta, o kri që ne tha që s'po mbën pytje, që ne që s'po fletë. A ku të pash një loj komplet ndryshe, një loj mëjt interesuar, sa intereson edhe pjesa... Kri, a ta bona pytje që shënë gjendë ndryshe, tha, po ja prej asoj, ta është pëdel që kini pi kafe bashkë. Po normal që kam pirë kafe, pra ndaj po them që kini rëmë ndryshe. Pa atërë kalzona, rëmë ndryshe asë në gjë. Po pra, atërë po them. Mësë më shtimet me dona. Valen kjo parën që është në emision kretë, edhe... Qka që është në emision? Jemi rilë, Bob. Si në emision, si pa emision, jemi rilë. Po në regullë është... S'kem shka marru që jemi në emision. Kjo dhe ma unë... Kjo ka emër. Por në? Kjo që thua ti ka emër. Por në fakt, na jem të fujnë, na dë. Se së është, dhe ma unë, është takimi unë. Kjo ka emër, ka që. Dhe nëse drejtojnë aty, atëherë unë e ti kena mos takim. Valen, kjasë me thonë drejten kjo, njëjtën si kur tina, veç pytje. Edhe spret përgjigje absolut, do më thoni ka asë shpejt dialektin, sa që s'ko shonë të mi a këthy përgjigjit, njëtë në ku. Po në me asë... Njëve nga vjë një rema i shpejt. A po, po du të më ambientuë, nëse... A, o sa du të me të prit ty. Edhe, thjesht, do më thoni nuk është, edhe kjo, veç që ka atë punën e seksit, me këtë që ardhë që për thamë, po, veç në kryu e ka ato, kur që tjetër jo. Do më thoni, gjithë sen është që ajo e ka kompleksu me në kryu. Për punë e seksit. Rem, nëse në këtë moshën tonë, dikush drejtohet me një pytje lidhër me thuja se dëshirat seksuale. Ti e ke plotësisht të drejten më i rezervuat përgjegjen. E ke të drejten. Po nuk ka të bajnë me përgjegjen, ka të bajnë me reagimin tonë. Po në regullë është ajo Antigonë, po është... Si është në regullë, Rem. Nuk jam aq interesu me sa me ditë që pozicionit pëlqente. Lutem, kri. Si është në regullë, hajde s'pjegoma, se s'po kuptoj unë.
Por në regull është... Çka është në regull? Unë e kuptoj, dhe më thonë. Çka po kuptoj? E kuptoj në sojna. Unë e thjesht nuk du me dhonë përgjigje. Dhe kja insistan... Por nëse nuk do me dhonë përgjigje, i thu për mu nuk ka rëndësi seksi. Për mu ka rëndësi mi dashtat njeri, mi ndje... Por në regull, ato ja thashe dhe... Ka në 700.000 përgjigje që jepen, por reagimit ka qenë si një vajzë në adoleshencë, jo një burrë. Po? Vajzat në adoleshencë reagojnë këtë mënyrë. Si adoleshencë? Edhe bile reagojnë këtë mënyrë kur janë para kamerave, se në ashtë të mra pa kamerave. Po, kjo ka bon këtë rast e adoleshente, dhe më onë... Kjo ka bon adoleshente. Hyp mi ka uqa po të rezervum atë që... Si ka mund si ta një studio e thua kam bërë si adoleshente dhe në takim fe që jam shumë e mirë. Jam a thua i ti mua, sës nuk më dalin ato statistikat e mija. Brënd, në kur kemi qenë bashkë në takim, ke thënë që je shumë e mirë, në pëlqen, oke, ja, edhe po mundohesha që të përshtatesha me ty, dhe ti thash, dhe të përshtatesh me mua, unë këshu jam, ti pranove çdo gjë. E të thash, në qënë se ty nuk të pëlqen diçka me mua, dil nga takimi, lëre takimin. Nëse tani ti më thua mua këtu që ti ke përse adoleshente, se nuk më thënë takim. U la aty sipër. Në rregull se ti e sheh veten mas anë. Jo, unë e shoh veten dhe di se çfarë bëjmë, por nuk bëjmë pishman para asaj gjë që bëjmë. Po, s'ke nevojë me fol. Po nuk bëjmë pishman, por nuk ma tregon ti mua. Tanë as shpejt po fol, saqë Okej, ngatrosh me fjalët tuaja, po e kuptoj. Mirë, çka ka të keqe që është ulnalt? Se s'po kuptoj prap, s'po kuptoj. Çka ka të keqe që është ulnalt? Po mu për vete diçysh kur është takën por mu pengoj kë. Se më najt pak më serioz edhe më fol pak më serioz, nitën ku. Po ta thash pra qoftë do rria si ty bie 3 ani or kot me ty. Por jam ulën këtu, unë edhe ke ulet për mim duket sikur një fëmijë që po rren mrapa meje në shpinë, ai ç'është i bën në realitet. Në po realitet po e thu këtu ti se po ti në atë rast do dash mund të cilëri atë se na patëm. Realitet qoftë do e kishe këtë komplet se nuk ma the mua takim. Unë kuptoj atë provokimet e tua. Ë? Domethën po ti është sigurisht fëmia që e merr me vete dikon mysafir. Po pra, unë ky është problemi pra. Do të thotë harron ai çohet në alt ulet. Po po, jo, zakonisht bisi për lavamanë. Kur harroj? Për ty. Por na? Në takem. Do të menaj serios tina, që ke dhe mas... Ti e dhe mas mirë të që të menaj. A menaj që e ki mu bo bobe dhe thmija e të kamu kam në përga uqa. Ti s'ki drejt me gjyku kërkan. Por na? Që të regoj punën e ulljes lartë në Shqipëri, për shumë, të punën që ullet dikush më lartë, e bëjnë zakonisht qëllimisht. Nuk e kam të rasti konkret e Kris, se Krija shuka tipin djet, për e kam që ti besoj du të di që kur ullet dikush më lartë, se ty do me të regu autoritet ndaj të e, dhe më gjë shifë se unë mund të Ti mund të jesh i nështruar i thonjë zakon. Autoritet tregova unë përderisa ju. Jo, jo, po them që ne do të bëjmë me këtë qëllim apo përdorim. Në rregull, po na kemi pacë. Unë jam bitë në Shqipëri. Mi gjithsesi, gjithsesi ta marr si të dohet për mua nuk është asnjë problemi. Unë autoriteti nuk e tregoj më asnjë lloj robi 2 sekonda se po flas unë. Po te pjesa e Nëse do që të flas për autoritet, kjo që sapo bëret tani është e njëjta gjë që bëret edhe në takim. Po flasun, po flasun tregon autoritet. Nëse ona se po flitet për takimin tim, po flitet për takimin. Para punës e di pse. Po flitet për takimin tim, ti lëre mikrofonin ata. Edhe kur flisa për autoritet, nëse do me tregu autoritet, normalisht do me autoritet. Desa unë do mbash bajë autoritetin me femrës, mos bë autoritet mashkull. Desa unë flisja dhe përdesa unë shpesh normalisht më mirë. Autoriteti femrës dhe i mashkullit. Do të jenë barabartë aty. Në momentin që ju shuhet ka qenë zënë autoritet femër. Faleminderit me autoriteti famës është edhe moshë është me këshir direkt sy edhe me këshir çfarë interesa. Sa do të thotë ajo në Europë edhe në të njëjtën kohë. Njëjtë kohë këshiron e sa do të thonë ajo. Ajo është në fal shprehjes. Ti mos fit kohën. Ti mos fit për lojën atë. Alo. S'ka lidhje për çfarë flasun. Hajde, ti mos fit për lojën. Ju lutem. Flas më shumë. Unë më përdor në televizion shprehje. Ti ka mbajt autoritet, po ka mbajt autoritet. Ta marr gjithë secili si dorë. Allo. Më fal valon. Rem. Për shikimin sy, çka pam na. Para kamerave, këtë kohën Krija ka qenë kthyer në katë. Tërkohë, s'ky rrinte kështu. Këtë kohën kështu. Kështu më fal. Ta ofroj mundsinë disa herë, tha që te komën e çka po diu në këto masë. Nashta që ta ambientin që i ki përmend disa herë, ambientin, duhet me qenë ambienti. Nashta u mundu me ta bo një ambient që ti me uqel. Po, ane, është mundu me i thanë komoditet, mi thanë që s'ka rëndësi ku ulemi, s'ka rëndësi ku jemi, s'ka rëndësi qka kemi, s'ka rëndësi kur gjo, ka rëndësi na me folë, me uqelë. Përgjeqet e tua më parim, rem fillojnë me mvaret. Mvaret. Të gjitha përgjeqet e tua fillojnë me mvaret. Të shkjo mvaret, une nuk e di prej qkafit mvaret, edhe nuk e di... Ti e ke afërsisht njëjtin problem si me Tinën, si me Krin. Krija, Tina në takimin e partë ka ndajtë si zoj. Në fotele, kamën mi kam, edhe nuk ka livrit. Edhe prap ke pas diçka me thanë, s'ka pëlqy.
Në takimin e dy që e ke bo, keni qenë të jetë në kam. Edhe aty s'ka konvenu. Ta shkrija është mundu me të qelë në mënyrat e veta, se të shna fakultet për atë punë s'kena kry, zim, po na po dona me ditë qka është aja kur ti thot, të farë femnët përqen të thu karakteri, tash karakter ka gjithkush, po cili karakter të përqen ty, kishte qenë mirë, mi specifiku. Ose më thuaj diçka të guximshme që ke bërë njët, po unë jam shumë person guximtar, kam bërë shumë gjëra të guximshme, po nuk e di çfarë të them. Hajde ma kthe ti mu përgjigje. Po kusi pe 34 e mron tu, guxim, çfarë është ajo me tregu? Po nuk e ke ndër se ti isha ajo, ti isha ajo. Varet për çka se ka herë ajo është guxim, ka herë budallaki. E ti mirë, çik the edhe pe Nolti era pushte, ona është shumë mirë, bravo. Ku? Ku kërceva nga ty? Ah, kërcej më shumë. Mirë ke bu. Antigona më fal, domethën karakteri simbolizon te moshtet e femna njët që dhe më thonë është mreti të nëvë. Dhe më në bërës për karakteri ko. Se karakteri nuk është e me hypë në altë dhe më ullë pusht. Karakteri nuk shivet për një ditë dhe shivet në situatat. Se kur dhe në lokal, kuj i shef karakteri në gjithë themave, kur shlirton e ka të fërë. Na për e në por të akim, kem? Karakteri i forë, po kjo shumë basike për të thonë. A, po banë vetëm një pyke të bëj, po forë e tonave s'njo. A mundesh... Po ja bune një kytje, se ke marë përgjigje, në po? Nuk ka përgjigje. A mundesh, masi na nuk po dim, na spjegot ti, me fjallë tua, po të japim kohën, valen besoj pajtosh, sa dush, tregona cili është karakteri ytë. Personalisht, apo të femnën? Të dyja, ti si karakter shfarë e, unë e pjashtoj pyqen edhe cili është e karakteri që ti bi përqa. Unë e si karakter kam, kur me një femën, e kam përbol, edhe ullëna me to, aja du më në këshyrë në sy, edhe me konë shumë e sinqerë në mu. Karakteri ytë kë nuk disë. Karakteri jam edhe te kamë nështë dhe me thonë, dhjo në gëmë. Sa e pili dhe ta në këtë karakter. Të janë dëshirat e tuja që një femër të shofin sy, duke shme interesantë që të shka lidhja. Për vetë. Po s'ke në bëjë losë, në e di qa shpush. Ti kush jeti, si qëndron ti, qëfar dëshiron ti, si do me qëndron. Po në regu më të smikua, të si e ti veç për jatë për pytjen tonë, dhe s'po më gojë mu që po përgjigjë. Nuk është puna veç me po dhe ta, po në gojë që po përgjigjë. Ti po thu karakteri femër. Ta kënë parë nuk bëna të gjeste për menim temin absolut. Që shi ka bukë krija, unë e smoj me hype, me shdrype në përka uqa se i do të me këshyrë si, me këshyrë shpar se li. Po normal e përpur që nuk më të levizu se ti do 7 ore gjusën për ngritë vetëm i kom e vendosë këtu. 7 ore gjusë, akum të në imaginot që është të levizu 750 levizu të shkë spital. O kri, hajde të lutëm spjegon në karakterin tëndë, ti kush je. Oke, unë si kri që karakteri kam. Jam ironike, jam karagjoze, jam kokdere, jam elastuar, kam qef lëpihem edhe kështu për këdhelem, kam karakter të fortë, s'mund të them, po karakter që përshtate me njërzit, që ndrushëm, po, që kam diçka tjetër në karakter unë. Qaj edhe prekem shumë, shpesh do me thënë, një karakter tjetër që e kam... Kokëforcin, për shumë. Jam shumë kokëdere, e thash. Ate e parë, apo po. Na kokëdere të tërsan, i thujem. Si? Ta ves me pat ligjona, si. Se përdojmë si shpreje. Kam shumë, do me thënë detaj, shumë. Nxirësh në për situata, shpesh për mes rrenës. Ajde tash, po domini edhe Remin, letë na përshkru më vetën me pak fjali. Si karakter? Realisht. Apo të qysh? Që të më shofi femra si më sypra. Që është për me kjerë? Po hamë për tre orë të përta për më pytin në shpër. Po në regull të mos... Shorë televizive, iku avioni. Po iku avioni, apo da me po debata me ka zumë të shabit vetës. Por e di këthej i përgjigjë Antigonus, më sumer me Angelon, ke pun me Antigonën. Më sumer me njëri, këthej përgjigjë. Po veç edhe Angelos felen. Që i dhe ka, unë zgjë njëri, kur flet Antigona. Une, si karakter, reguva paka shumë. Jëtë person që sikur në rastin e krisë, une kam qef me najtë ma serios, më pëllë qenë me folë, debate që ka janë shumë serioze. Me koncentru 100% në mua betë, edhe jo me bo gjona pali dhe dhe më honë që shka bunë në këtë rast të adoleshencës krija me mu. Une kam atë karakter që gjithë herë, dhe më thonë, insistoj me dhonë personit, po kur e shëtë që ajë, po folë pali dhe. Ti ke karakter më shpifë në botë. Pa kur shfarë përgjigjë, dhe atërë, shpoj me të reguas karakterin të emë. A të foli, a më mëna me shpigu karakterin tonë, une? Jo, valon, une e di qëfar karakteri kam, dhe mund. Po s'po nga kalëzën.
Jo, po të regoj, është ajo diçka që e kam sekret. Hek e krini, hek i kret njerëzit në bot. A të foli, tani maj pak, mund është më pajtu ose mos më pajtu. Së problem, po. Ha? Mund është me foli. Unë jam një tip serios. Palon atë të pashur në që jam tip serios. Më falj. Jam tip serios, manin shumë shka thojnë populli, shka thojnë njerëz. Kam gjithmonë kujdes në ambient të topu në qysh posilën se anët rathmeje. Kam qef me pas situate në ndorë, gjithmonë, se kur thu, kam qef me pa, me pa tjetërin sy të e ka dhe gjënë ato, ki qef me kalzu që shmullë, dhe me thonë ki qef me pas situate në ndorë, nuk kam qef me i kalzu të në senat e mija, jëmë mistik. Edhe, e qes një farë pasyre para vetit, kështu një farë gjome, një farë perde, që mos me kuptu njës kush jam. Që kjo është ka mundet me ta përshkru karakterin tonë? Valon, unë e spjegova, po sa kuptut nuk e di. Unë e spjegova të qëto... Në cika që të shkonti me vetën YouTube, emisionin, edhe ma gjonë të qitë pjesë e kumë spjegu. Valon, Remi, takimet i banë gjithmonë me atë njërën që ka përprovokohet. Nuk është që shumë i gatshëm për takime. I gjithmonë kur banë me një takim del, gjithmonë e ndinë vetën si provoku ndaj kundërshtarit. Edhe aty e ka frikën e madhe, mos po provokohesh me diçka. Jo, kur bën takime me Emrin. Nëse ti provokosh, pa marr pasur karakterit, nëse ti provokosh, e ke shumë mundësinë edhe ti me provoku ato. Nuk është karakteri dop nëse dikush provokon edhe ti provokon. Tash a mundesh ti ta ke? Po bën me karakter provokimi nëse ti nuk je me nëse s'ke pëlqim për ato. Ti mund vetëm vetën me tregu kush je. Po në rregull është ajo. Po ti a mundesh? A mundesh ti shumë frikë? Po në rastin tënd ti a mundesh domethënë me të ul nalt? Edhe mua bjen thun fillim, mas pari po, qëto... Po, përshtak jo, ajo qëtë, na ti qunë kom, edhe drejtoj asojna, ju ti menet ullë këtë dhe ullë më qëtë përpara, s'ku në burrav. Kjo është karakteri jem që... Takim jo do zburrav, po, kjo është karakteri... se burr me burr në takim. Po kjo është karakteri jem që s'ma lenë mu më shu ashtë. Normal që ko. Karakteri jam këtë diçka tjetër. Normal që kjo është lidhje bashkë me karakterës. Më më karakter, më konë shumë i fort me karakter nëse ti ki takim me atë vojzën, edhe donë shpirtnisht, edhe se të rathëton, edhe shumë i fort në karakter. A mos sot baj karakteri, unë nuk po që në beka rikës se o që aja. Ka të lidhë me karakterin aja. Aja ka me stilin. Aja bashkë me karakterin lidhë. E ki stilin që ashtu. Si e spajtu në apsë. Si njerëzimit është aja. Fal da shpo spajtu në këtë ras në ty. Rem. Po se ndryshon karakterin nëse që është në kompë. Kri tha që kini najtë kini pi kafe në privat. Po. Kjo tha që e këtë ndryshe në privat. Atë ka ofru seks. Kri ty? Ja, absolut, as kina bisedu. Sërëzisht jam të ty? Ja, sërëzisht shumë të ty. Sepse, ti pores ta që krija këtë të seksi e ka. Ti e tha? Asë në kënë nuk kam pasur e fri mazdore. Pse të ka vetë, një pyqje të ka vetë, qëfar pozita duhën e ki qefë e kështu? Nuk do më thonë e që kjo man të seksi ka. Kë njona prej pytjeve për me të qelë ty mja njësë me unë i mashlirë edhe me folë të shka. Valon, unë e kam karakterin që është se me doshtë me folë, unë e krija shumë e vogël për mu. Po zdu unë e jam, që si karakteri kam kitë rast, po du sinqeresht me thonë që jam pak i rezervume dhe na tem nuk më bëm për përshtypje, nëse kja isë në interesën, mu së më bëm përshtypje shumë e jo. Që se të isha shumë e vogël për ty? Të është. Po me ta pasbo që atë pytje jashtë kamerave, qysh kishe përgjith? Absolut, se kishe, a je sigur? Do e kishe po 100%. Mësë aktro? Jo, nuk po aktro, jam 100% jam shumë e sigur që do kishe. Absolut, se unë e di vjetën që shumë. Unë në fillim ta këmë thonë pa pas të akim, këmë thonë që ti dush me nejtë distancë edhe këtu ke bërë debatë. Po, po më parle emrove, si lo mirë, mos më bëj shumë pytje, mos rego shumë për vitën të ndër. Si karakter ti ki qef me kontrolu. Jo me kontrolu, po më rezervu. Mos më bëj shumë pytje, rrisë i doze, mos bëj të mos bëjnë të ndër. Po, këqëre, mos bëj gol. Po, po. Ja, ja, Valen, nuk është pytje, ajo, po takimi i por është për atë një përsen që ka ndjenja serioze, edhe ka karakter të furë synim serioz, aj karakter do të me nejtë shumë i drejtë edhe mësë mi bo dhe sene me kam zu atë pas shyre. Ti e mërë duesh me nejtë i drejtë, Rem, nuk mu më shmithonë ati tjetër i trejtë, se si djetë kur, cila në aty e njëjtë ka orë da. Unë e për veti kështu e më valen, kur me nëj, atëherë, veç po du me bo... Po, ti kur me nëj, po në takim ishe ndryshë, ta një më thoa mua i bërse të leshente, në takim. Gëmë veç pak. S'ma thënë takim. Se ti kur jenë takim, ti mas pori kur dish me dikan edhe e mësë me dojnë takim. Je shumë i vogël për të të këthërën përgjigje, dhe ti eshë kapaciteti e më falë pak. Kjo për të ty e shumë i vogël. Je shumë i vogël për mua.
thu këti e shumë, kjo po të ty e shumë e vogël, ti po i thu këti. Po, shumë i vogël. A i një dytë shumë të ndaj. Kjo t'jesh nuk e din qka seriositeti, nuk e din qka takimi, vetë që i bënë dhe sanë, me thonë, me ronë ftyrë si person. Po, në ke shumë drejtë. Falemdej që erdhe ti për të ma të regu ftyrën mua. Falemdej shumë rast par, falemdej shumë herë që erdhe ti për na zbulu. E di, unë kam ditë fillim kur kupo. Po, çu kam ke par, po normalisht ti nuk merresh vesh me fjalët e tua se çat thua. Mua nuk më bën shtypje reme se çat thua. Po, ta lexoj në mendjen ty ishte. Mua nuk më bën shtypje se çat im thua, se mua më pëlqej shumë se si jam, nuk kam asnjë kompleksi me veten time, ndiem shumë rahat me veten time dhe as nuk kam asnjë lloj, domethënë që kam tur para te, kështu që të kërkoj shumë falje për këtë pjesë. Nuk më ul dot ti mua. Nuk më ul dot ti mua si personazh, harroje këtë pjesën. Nuk je ti për më tregu mua fytyrën këto. Pik. Vazhdo mbaj karrigen tate. Je shumë i vogël me këtë përgjigje më shumë. Po lezën e vogël se ti si. Hajde ule ule dorën, hajde. Ti për mua ti ke 50 fytyra. Jo, 78 do të thosh. 78. Se ti je, hajde veç çashtu t'ja bëj të binë syn tjetër anon, po te ona nuk e zgjon ato. Te ona nuk nga ato njerëzit aq të mirë sa di me absolut te ona. Me shkatru ty si i mash për 5 minuta, ta kesh parasysh. Me çes kam respekt shumë. Me 5 minuta di me shkatru, ta kesh parasysh. Kush? Unë ty, unë remi për 5 minuta. Se ka herë për fol, ka herë për fol, për si me fol për nejë person të retë, kri din me qka trupë. Jo, jo, me remin, me remin, shu që hajt remi, ose mbëj mu këto, si ku qa me qenë njëri me tradita, apo ku ta di unë. Po unë e të pak të jam ashtu, të smërësh më qitë i vetë, absolut. Rem. Të smërësh më qitë i vetë, absolut. Unë jam, që se unë jam njëri 54, ati me 754. Seriozisht, kjo veç hajt. Kam ardhur për gjithë femër, hopja është lokalit. Po hajtë se ndoshta mund të gjena i femër të... Mund të gjena i femër tjetër në lokale dhe kështu. Okej, jam shumë dakord. Unë kam ardhur për çka kanë It's My Love? Unë kam ardhur për të bërë muzikë, se unë jam këngëtar dhe më pëlqen muzika. Kur ti akoma vetë nuk e di se çka do. Të orem, të lut, orem mos më bëj të filloj të flasë. Po ti apo më dhim ke punë vetë. Ja, orem, jo, 2 sekonda. Me mua mos u kryesh shumë, kaq. Mbaj karrigen nëse do më fol diçka për takimin e fol. Ti mos fol pali. Nëse nuk do më fol, mos mbyt filloj të flas. Ti mos ma bë, ti s'ke nevojë më detyrim. Hajde, mos e ngrizoni me mua. Mos e parasit arrogante këto. Fik, mos më tregu, mos jam nuk e di se çfarë do. Me ti nuk ke probleme, me mua ke probleme, me tjetrin ke për çka kanë. Me ti ka çdo njeri, jo vetëm. Me mua ka çdo njeri? Flasim. Edhe ti ke probleme. Të tën keni probleme. Se cili me se cilin kanë probleme. S'ke nevojë më ngrizoni, po leqet. Po leqet, s'ke nevojë më ngrizoni. Jam, jam shumë i qetë. Unë jam personazh shumë i qetë. Jam shumë i qetë, vallaj. Po jo, me ty s'jam do të qetë. Veç provokime ke dhon. Nuk, po te ona nuk kanë lehtë shumë. Po, po, nuk ndel. Nuk më ndel se normale, para se të më merrit të shtëpia, para se më vazhdo takimi fillove një orë gjysmë. Kujdes këtu, kujdes aty, mos e bëj këtë se kam shumë problem. Jash kamerave të tregoj çka të dua, po në kamera jo se më shohin familjar. Jo, shpirtim kur shohin familjar, çfarë me familjar të tu. Mos shpejt. Jo, vjen shumë keq. Jo, jo, kjo është, ç'kjo është, ju kemi thonë bëni çka doni jashtë, po keni kujdes sepse ato çka po i bëni jashtë po ju reflektojnë këtu. Ma bete që i kini bo jashtë tash jetë qitë një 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 kjetë këtu. Nuk po kini kujdes, dhja, nuk po kini kujdes qika. E dini shumë shpesh, kër ju shoka bim, vish një fjallë ju shkrujnë privat. Kujdes. Kujdes. Po ju reflekton këtu. Urno. Oremi, ti dhe që të pëlqen vajza tjetë si oz, apo? Po, normal. Se nuk shonë atër të bësht taki me të otë burrash, nështë ato do ishte me serios, është do më habet që ti dhe. Kuptova, më falë, veç pak ma me të nërë. Ti po thu që një femë në duha tjetë serioze, ku të flasë gjdo ma abet e ketë serioze, apo? Nuk është puna veç mësë me kishë, po është puna se rezitet. Po shumë oke, po ti vazhdimisht e lidhë që jo në nuk duha kështu, jo nuk duha kështu. Ti e ka këtu për menetë serioze, apo? Seriositeti e të regon atë bindjen e kërë. Për kërë në mësune me tradita. Këj, këta dy të të folë. Shumë oke, të po të kuptoj, po ta gjdo ma abet e ka një kuptim. Ti vazhdimisht flisë që e vetëm për serios, për serios. Kjo fliste për diçka tjetër, që të piste ty, ti pra dilë që nga në seriosës. Këtu nuk e ardhur për të flasës vetëm serios. Për serios, atëherë shkoj shëtë të ambienti që shëtë të seriositeti. Atje folë serios. Këtu nuk folë. Në të burrave? Po. Se në të burrave bëhet ma beti serios? Po, këtu për të vetëm që ashtu. E në të grave nuk bëhet ma beti serios? Serios për tëmë. Po ky ashtu po do Valjan, nuk po do të flas. Ky duket si pedagog matematike që po, nuk e a bën më shumë ndërri. Po që është serioz, nuk ka shkur gjë. Pse? Djon për shembull djali ka ardhur me gjithë fati. Nuk do më thon pse është në emision edhe ka ardhur me bohajgaras, kur gjë është thjesht do me gjithë fatin. Edhe do mos po provokimi, mos merr provokimin kërkuin na hiç. Është thjesht emisioni për çat punë mu kanë edhe si Remi, edhe si
Sa mjetë? O dash. Ka forma ndryshme të vjetër që të sa mjetër shpesh? O dash. O dash. Do të forma ma letë është me gjithë minuse sirimi. Edhe unë ta vërtetoj që të qyshë... O valon, a mlejot? Mlejot me misione pëlqen një djallë sirimi. Grek, unë i herë. Mua një herë, o grek, këpëti herë. Së ti dhe mirë i gjohën, dashit. Po mos me ha provokimet e një vajze. Unë jam shumë dakord që një person të vi, të shprehë seriozitet etj etj, ama jo një person të na mësoj neve se si të sillemi. Po, sa. Të pranoj. Që kjo është, urna. Nuk kam pa tre takime nevojmë rreshu plaka se si mi të bëti tifozëri. I pat tre takime të ndryshme. Me seriozitet dy një takim e paçet e cik Antigona me Tinën, tamam serioz atë ambientin që lypi ky. Takimin e dytë ecë apet ndryshe, a kupton, takim këtë serios, me Tinën sidomos i pat takime tamam me ambjente ndryshme. Takimi i tretë, këtë ambjente ndryshme i pat. Unë s'di çfarë ambjente tjetër, po don këtë që më ka vzu për veten. A kupton, me Tinën, po zotën, takimin e dytë. Seriozitet, po çfarë nuse me seriozitet, po çfarë për veten. Sa del për vojza nuk dihet. Po bëjmë të i që ambjenti që ambjente. Nusën tradicionale nuk e do nusën si... Nusën tradicionale këtë... Do serioze ti rifin zina i kamë shtetë. Nusën tradicionale... Qështë i nusën tradicionale ti pishet vetë pushtë. Tradicionale, dhe më onë këtu të kënë veç hajtë... O, tradicionale, jo, qërës është... Nuk është me qitë poshtë tradicionale... Nuk është bota bardhëzi, Rem. Po që ajo dhe? Nuk është që fësë si këtu i aty, ka koloritet bota. O, Grek, unë edhe nuk mëjmë i botë dhe sane që ajë bënë ti. Po, jo, jo. Normalisht, kur nuk i vëndohet... Tri ambiente. Tri ambiente. Tri ambiente ndryshme, të fash. Tri ambiente ndryshme i ki posë takime. Një ullën, një tu ecë, me edhe i treti ambient me krin këtë ndryshe. E po çfarë po do të më thonë me këto tre ambiente? Nuk kallzove kur gjej shoq vllo. Sqegom as çfarë do të më thonë. Nuk kallzove kur s'po dina kush je, kush she po vllojë. Ah, shep shep. Shumki. Unë m'fala bën mi thon diçka Remit. Rem. Shumë shpesh të kam ninj që emision edhe në për takime të thon do sa ne on smoj mi bë. A mundesh pak më na kallzu çka janë ato sa ne që ti nuk mundesh mi bë. Po. Se prep gjithmonë po thotë dosane mvaret nashta, a vjen kur gjë konkretisht ose nuk e kemi një... i vetmi se nuk un me krin. Se i ka dosane që i fol, se ambientin e ka kjo botën e vet që i fol dosane se për se vete, ka problem. Për ty jam të fol, nuk po flas për krin. Ato ndikojnë te ona. Po cilat sene ti nuk mundesh mi bë. Ato ndikojnë te ona, nëse ke fol ato ndikojnë. Cilat sene ti nuk mundesh mi bë. Po unë dosane që provokative çaj bën unë nuk më mi pranu. Thjesht. Unë pa dosane të ti në sa më mësh mi pranu. Se kur të thash unë takimi nuk i ke nga takimi. Nuk i pëlqen, nëse s'pëlqen stili asaj pse le ta kemë ka. Po thjesht do më njoh personin. Nëse le ta kem pse nuk do më thonë se më njoh çdo person do më njoh, më thonë ta kem. Nuk kam. Po. Normal do më di çdo person çfarë karakteri ka. Çka fitove për këtë takimi? Masi duhet me dalin çdo takim ti. Valen diçka. Krin. Krin e ki njoh për emisionit, krin e ki njoh edhe kur keni pi kafe, po në takim çka njoh të për Kris. Për Kris. A nxerrë diçka? Jo. Apo nxerrë të njëjtin sand që kjo është si fëmijë. Si gjithherë, dhe më thonë qysh është me tonë në silë edhe me mund njëjtë, dhe më thonë absolut diçka s'kum, nuk ku mujtë me mësu asë me nëzirë pisojnë. Pse po thubre, pse po ofendon t'lutem, Rem? Ja, nuk është të vendim, Antigon, Rem, që unë me një me temaj nuk është të vendim. Kria me mërgimin ka qenë fare tjetër. Nëse e ki po takimin me bardhin... Këtë tjetër. Do provokime i bënd njëjtë atë gjithë, me se cilën? Cilin do që ata do, a mund është vëshmi thonë po, një cipësu. Ose i gjuhet shpinë, ose i bëndo gjestë dhe më onë shumë herë, nuk i ndryshanë nuk i ndryshanë nuk i ndryshanë. Mirë, që ata gjestë tina nuk i ka bo. Jo, a tha shpirtina nuk? Jo, unë i po thamë, nuk theti. Po tina, takimin e dytë, ju sigurisht e dini, dhe më thonë, nuk ka onë as 5% për veti, veç ka dosht me plëcua misionin. Jo, ne kumon maksimum. 0.1%. Gjithë s'ka kumon, ti s'ka në absolut. Po qka? Ti, je konë qa që rezervume, qa që rezervume që mrena 2 minuta e konë gjendje me dollë. Ti rezervume të duket keqë. Kanë që një rënë sa puna ime të duket keqë. Kusht të duket mirë të? Të duen takime. Se nuk e marrë vesh. Po jo, nuk dalone me të në takime. Ona, unë kurre kur? Ja, më stani, se asunës dhe. Ora, më s'ki nevoj më ofendu se kërkusht së ka të fendon. Së është vendim, po realitet është, më se mërë të vendim. Kjo ofendime... Remi, o valon, që kam kuptu nga Remi? Kjo ofendime maj ma vërshik e bu... Ti më se mërë ofenduse, se këtë që të qka janë animisja... Jo, në mërë ofenduse. Këtë kojna ka pak, bojë nërvës ka pak, bërta ose ka pak. O valon e të që më kam kuptuar. Ti duesh me shprej vetën, qëfar femë në dënkra.
Na studin aty çfarë fjalë? Po jo, nuk e duni krah, nuk e duni femrën në krah, nëse foli bla bla vës. Bla bla. Edhe merr telefonin vetë. Valone, di çka kam kuptuar nga jona? Po jo, duhet me shpërimi del në takim edhe shef te femrat gjërat më të këqija që ajo ka. Nuk kupton, nuk shef kur gjëra të mira, jo, shef më të këqija, të mundohet sa më shumë t'i ofendoj, ti uli, kupton, gjasë më unë jam kështu. Po çka dhe ti pe vetit mirë, s'pjego ma se s'pjego. Po më thuj një gjë ti mu që më ke thënë të mirë. Po s'pjego ma që ke dhonë pe vetit mirë që mu më mbi. Kam nevoj me ta dhënë ti. Po rëmna nuk bën as kënore në takime. Ti me pa një orë gjithë se pasi me gjëru takimi ke thënë bëj kështu, bëj ashtu, bëj kështu, bëj ashtu. A ishte ti ai që më ke thënë më hoj po tesha. Skuptova, më fal vetë. Qysh edhe herë? Skuptova. Para se kur ka ardhur më ka marrë te shtëpia që kemi kemi vajt për të bërë takimin, më ka thënë, mos bëj këtë pyetje, lutem bëj serioze, lutem mos bëj kështu, lutem mos bëj ashtu. Ama ke thënë? E vërtetë ta kuptoj. Po mirë, po thonë mos bëj provokime se një gjë tjetër. Ne kemi robi orën, lutem shumë, haj. Se çajo karakteri jam që si pranoj të desa. Ti nuk je pedagog këtu, ti nuk je, ti nuk je. Në çon se do ketë person që mua do më gjykoj është Valoni Antigona vetë. Ti nuk je person që mua do më gjykosh. Ti je person që do më gjykosh. Po çe apo nuk pëlqej. Jo të më thuash ti mua, jo të më thuash asë i gjysë fjallë, se nuk ta je paskush këtë të drejtë. I ke të drejtë atë barë asë me mua. Je ka rigje ti e në ka jam ka rigje. Valone Antigona nuk e në kom të kemi, në kon në e qenë të kemi. I shofin ata, s'ka problem, nuk e ti i përgjukuar. Mu pëlqen mu jo. Po, po, ty pëlqen veç vetja jo, ti e më i përkrymi, ti e më i mirë, ne dhe të bëjmë gjithë si qëtu ti. Po, ti edhe 100 vjetë se s'monesh me nëzirë. Pas nuk du me qenë kur si puna jo, të valaj, kur asë me qenë si puna jo, të më mirë o zëtë më vrit. E kuptum, veç ka zgatni, ku gjoma te për skuptojmë. Urna. Se kur tha Rejmi vetë, me gujnë e vetë, tha e posh Antigona boni kështu që s'ki me kuptu, kë vetë e kalzej që s'po dën me kalzu kë për vejtë, as për qka ko, as të ko. E bëdi. Qaja? Vetë e kalzej me gujnë e vetë që sotë të dishtë. Me tre takime Rejmi ka kalzu bolë. Nuk kem mor shka me ty prej Rejmi. Si e tratë puna është që Rejmi këtu nuk gjenë që ka me qka ka kalzu shka dënë. Nuk gjenë, dënë qika të cilat kanë mi dalë në takema dhe s'kanë me folë kërë gjohë, në najtë tukë që në sy... Me ngu shka të thëtë, që është e qitra të takimi valën, që tre takimat dyqyshë Rejmi njëjtë, me kryen, une nuk e lonë fajturë e kryen heqë, se u mundu me nëzirë dishka, e po në fillim se që pe kritika kë ke hypë naltë, e po kje pozitë... Çka u munumën, çka më nxjerr më burr, çka do nxjerrësh njeriu? E kush kush? Çka më nesh të kthesh për mysin nxjerrësh lekë që kanë xhapa? Ja, hajt. Eltoni net full, hajt. Jo, po ti Samet, ti e ka takimin Eltoni. Jo, po ti çse po tot ky arsytoja. Po çka po përzihesh me burr të full kesh? Çka nxjerrësh në takimet e tua si 50 takime? Jo, ky çka nxjerrësh? Ti çka nxjerrësh ti në 50 takimet tua? Po çka? Çka vapi vetes? Sa dush Samedia? Samedi më ka treguar që është shumë më i mirë në botë. Jo, jo, po. Ka treguar që është njëri më i mirë. Unë ti ka kallzu i ka nxjerrë çdo famë. Çka? Jo, jo, ti thëshë ti krija ta ka vesh. Jo, vetëm ka shtimin moj. Ty asnjë unë s'ta boni edhe afet krija e keqe për ty. E bëte. Për çka? Jo, jo, tek që po thotë, ja ta ka vesh jokën ka shtin, të ka shtin me ngoj. Ty asnjë unë s'ta boni edhe afet. Sami është njëri më i mirë në botë. Po nëse se bëj ato. Po jo, po të po vetë takimi e po e po çiton ku për me rolin si sigurimit, ai që normal që nal tek kështu. Po. Dëgjom rem. E po që ndryshove sa. Sami penal tes, jo. Rem. Jo, shumë mirë onë. Sami ka treguar që ka pas tetovazh edhe ka fshi. Samedi ka të regu që është operu për i krajnikve. Samedi ka të regu për që ka marrë njerë marihuanë dhe që është helmu. Samedi ka të regu që ka pas qef me këndu. Samedi ka të regu shumë sene për vetën. Shumë sene, po. Shumë sene. Në se cilin të kema i ka të regu diçka. Nuk po të sulmojmë në ty. Nuk po sulmojmë më burë, për shkot shkotit që tash, e cekim e gujen tonë, kur s'ki me nëzirë për meje. Nëse ti, jo ti s'ki me nëzirë kur për meje, kur ti thush ti Kris në emision, që ti kur s'ki me nëzirë për meje, je të i thonë të na femnëve shqiptare që janë të të po që tash në televizion. Ja, ka bemi e antikon, s'pajtona. Se ti kë e ka morë dyqysh, e bëte, edhe tash ti, adoleshen, s'ki shka, adoleshen. Unë tash, unë tash, unë tash, për kri, nuk e përfshiv asnjë femër shqiptare. Për kundër, kam marrë mjaftu shumë ndaj te jam e ngopur, nuk më intereson me të blemë. Aja që është e tollë e pranim se ta komara me bajgora mo jaronit ato si fëmia adoleshencë nuk janë sjellë çi bakria.
Ato janë e gore e tolle, po a... E qka të në asë e gore e tolle? E gore, okej, ma, okej, dhe... Se di, ty be hërësh? O Samet, edhe Samet e ka përdur atë fjallë të Agnisa. Cilën fjallë? Adoleshante, shumë e vogol, je më shumë e vogol. Qysh? Okej, kria e... Okej, aja nështë e ka posë moshën. Kria sovjetiko? Nështë aja ka posë të shka? Për kontrazit që ka posë... Jo, jo, normal që ka lidhje, së më shdo loj provokimin dhe shdo loj gjisti që bëj, bëj me një loj arsye. Unë e duhet me mësut i qka... Oj, kri, jo, ta po qyre më thun push, të bete... Po, qa për dëmë të shqit, i thua sajet për unuar më tullë poshë, kush për mënuar më krimë poshë? Po të se shka u shkje? Kush për një fjallë për krimë dhe jetë të shqit? Ko shona? Ti qëtasht e për kohë krimë, mas një ure harën edhe... Ja, ja, se harën kur, jo, kërë e kohë, kurse kohë që ështëto, jaronit... Që vesh një ure, si të bëhë ti keme kundrështu krimë? Ja, jo, kur e shasin e rjo. Unë e ku posë me një pëkesh fillim, teri se së ku provu vetë. Ja, ja, jo, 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 nuk dryshe e lëtanë, më sfalë, qka së është. Jo, unë e thash, sezonin e kalun, nuk parë kurës, ku posë këtë jetër me nëmë. Tashti, këtë jetër me nëmë kam edhe kur nuk e dryshej. Samet, apo mdenë diçka të fulit? Po, folë, së duzë, alloj. Sa për nga kritikanë, së po mleni me fulë. Asni thamën për e... E sulmu qëtu për... Okej, edhe ka shku aja që shta kryja, që ka shku nuk vetet, po për momentin. Për që ta dy takime që i ke bëti, që ta dy vajzëm e të cilat ti ke dal, edhe ti s'ke qenë fort i ofendus, edhe ti i ke ofendu. Jo, nuk e bëse. Okej, të në po t'kallëzaj si analiste, mos në i takimin me kryin të në kena di që është eksperimental. Ti nuk e kallëzu interesim për kryin asë njerë, e asë kryja për ty. Kryja e ka dhënë një mundësi që publiku me të njoftë ma mirë, edhe ata vajza që janë jashtë, me njoftë tremin, që janë potencialisht dëgarqme me bo lidhje me ty. Këta mënyrat tua të cilës, edhe të mendimit edhe mindseti ytë, ka lëzën në fakt pëse jeti në këtë mua është beqarë. Je shumë ingurt, je teper ingurt. Duash mi kuptu i senzën nuk ta kena në pejnatit. Për shemull Eltoni, tash që po qesh, i thot të Samedit, që ka dhe me nëzirë për këti. Po në këto nuk e në ardhë me shqit mola. Në këto kena ardhë me të regu karakterin. Me të regu kush jemi. Normal. Nuk jemi asë një një pjuve doktora shkencash nuk jeni. Asë nuk jeni thirën këto me folë për që ka dion nasën. Asë me pjek buk. Asë me pjek buk. Po jeni thirën me kalzu vetit e juaja potenciale për mu bo dhëndër. Antigon, regull... Unë jam marrë, qështa këtë, ka mundësi edhe qështa valoni, ja që ka tha aj, kështu mund diku. Qështu mund? Pe Antigon... Qa ki bërë të në po zotin... Qa po këthena... Qështa valoni më parë, jo qështa aj kaj, qa të deshe me thonë me këte? Antigon, nëse ka honë Sametin falë, pe i vetës në ka honë një më aferu, a e nuk e di shka që ka tonë di shka që ka tonë? Pejtë e orem, ka qonë, ti nuk për kalëzën ti. Pak të nërë ti shka ku më kalëzu, e pejtë. Në edhe halë u kur të kam takime, ka e kalëzu. Unë ka të gjysha në 2005-ën. Që ka lidhë kjo? Jo, gjysha, a i ka tonë eksperienca të veta. Më së ku më kalu, a i dinti së ku më kalu në tërve... Qysh, së ku më kalu eksperienca të veta. Po të shë jam bolë për një për luksu. Po, që ato e ceki, Antigona, ma dhaj den me ta bo pytje. A e dal, e ki pranu takimin, për me adhon mundësin kris që ashtu, në formë eksperimenti, me të nëzirë dishka, apo pse ke dasht me o dashun unë ta? Valon, unë e kom dasht të esh me këqyr karakterin e sojna. Po. Qfar karakteri ko, qysh është puna. Po dëmon nuk kom pas dishka absolut që ku mujt me nëzirë për sojna, se mu mu ka dukë si e njajt. Me ato, non stop full, dëmon s'len absolut, me dhonë përzgjigje, o shumë e... A ka qene një ta kri mrapa kamerave, kur kini pik off e kini dal, kini shëtit? Jo, kria ku konë mrapa kamerave, asë një fjallë që se ka fullë. Shumë interesant është kjo punë, onë asë vetë s'kumë besu... Do ta themë unë di qka valonë, kjo është shumë e vërtet, valonë, nuk i kam dhëmë disë kona të fjallë. Jo, jo, se ka ku... O, Samet, pusho pak, pusho pak. Mos i thuj më kur, Samet, dit pusho pak. Mi të pusho pak, se më flasëm, nuk e themë për keqë. Mos i thuj më kur, pusho. Mirë, Samet, ajde, Urna, ku mutri ka të mbo? A e ka lasdroa sha? Ja pra Valon, kjo është që ka që bënd gjithmon takimi. Në që takimi bënd gjitha këto gjërat, edhe vjene dhe del me këta e thot makine, shkon me këta duke i thënë këtit.
Këto për me mësur nga ky, për me i përdor ti në takim, edhe okay. Tani jemi duhetim që ka ky se nuk kanë dzirë. Ti i ke marrë gjitha këtit, ti ja ke vjel gjitha këtit. Po unja kam vjelur gjitha? Dhe, këtu, e në e bërë atë uakshu, uakshu. Ti ule pak zërë, ti të ratë të farë, se nuk më mëson, nuk më mëson muati, ule qik zërë të ratë farë, se nuk e të drejti, nuk e të drejt, nuk e të drejt, nuk e të drejt fare, ti, po përdesa ju nuk lini që unë të flasë, atërë nuk dhe... Dim nëse të dalësh ti, se të dalëfim komplet nga aja të shë... Po, pje vazhdo fërë ti, pra më vëndi të... Po, vazhdo ju, ti je mashtruse! Jo, vazhdo fërë ti! Mashtruse je, vete meri të gatoj për atë, ti dhe vjen këtu! Ari, e shikon, një ahoj, ke publik ishtu, je duke për mekte, mekte të njëtë një gjemet, që është unë të vjen takim e mu, që jenë tu, që majtë avolin, hujbën lartë, ty për të, marrën kanelin. Edhe kjo quatë mashtrim, po turp të dvipi për mekte në vjetë të kërë. Ky turp, ky turp, turp të të... Mashtru se je për pjesës, e ke marrë, ke dalë mekte në bas kafes, ti rrish bas kafes, kështu për të linkavi në viseriositet, Turp të të vi për vetën tënde. Turp sepse unë jam një nga ato persona që unë i ndaj gjërat. Edhe ati zotë njësë të dashur, unë e pak zemë mu se pëm qanë të të idiot. Kujdes për... Mbyllë, mbyllë e gomë. Mas shani, mas shani. Ti në qësi pas të parë takimet dhe mua shumë mirë. E ndëpresim tu. Mos më saro nervat, o? Mos më ngriti mu nervat. Mos më saro nervat, ka që më të të. Unë me Sametin e kam sjaruar shumë mirë dhe e kam mbyllë shumë në regull takimen. Unë me Grekun jam shumë në regull, me gjithë persona që unë kam bërë me mërgimin, unë e kam bëllë. Me zotri në dashur, unë e kam thënë që unë duat thjesht të dalë matë person, e thjesht me i njofë personin. Tani, unë kam dalë matë person. A i person është komplet tjetër. Unë dalë jashtë kamrave, edhe jam sjellur ka stile në mënyrë indiferente, nuk i kam dhënë asnjë lloj shkaku që pegon se po flas un tani, se ti fole mjaftushën. Mor, si ti pegon, ta them dhe një herë me mua mos fol, shikoj me ka dal, ka dal, ka vash, po. Valon, është shumë e vërtet, nuk i kam dhënë asnjë lloj muhabeti, sepse kam lënë deri ku do dilte dhe deri kur do fliste. Po, shumë e vërtetë, më bën shumë qefi që si kam dhënë muhabet dhe asnjë lloj konfidence. Biles kam dhënë tërkohë telefon vetëm po dëgjoj çfarë po më thoshte. Edhe gjërat që ky më ka thënë, ka qenë. Kriun të pëlqej, kriam ke qefti mua, jo, i kam thënë nuk të kam qeft. Si ka mundësis më ke qefti mua, pse? A kupton, kanë gjelë lukëshu, ja, po deshe më ojë ndaj që qesh, dysh, normal që do i theme, do flasë. Edhe pandaj nuk kam dhëna si loj shkaku, përdesa nuk kam dhëna si loj shkaku, nuk kam shpreja si loj gjoje, mu më mjaftojnë që qërat për mua tirale. Gënjë shtare ti nuk më thua do të mua. Ja, pra tani se bojnë zore, ti u desha unë në trash e tonin. Shtare ti nuk më thua do të mua, jo ti pas të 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 ky në takim nuk të fliste. Edhe unë kam dash që të bëj, mbas takimit i kam thënë dalim për kafe, dalim për kafe. Nuk i kam dhënë as qoftë një shikim. Nuk i kam dhënë qoftë as i lloj muhabet, as nuk e kam pyetur për takimin, edhe as nuk isha interesuar me ditë as i gjë për atë lloj personi. Sepse gjërat e këtij kanë qenë vetëm kaq. Unë të pëlqej, a do marrim një gjë seriozisht bashkë, a do dalim prapë takim e bashkë? Mos u përset, e kuptum. Po si jam vërtet ato? Atu këshir pas shyre, po mos e bë veten se ti gjenaçi s'ke lutë në Hollywood. Vazhdo, jo, jo, unë nuk e njeh kur. Unë nuk e njeh. Ti vetë the që krija s'ka fol. Jo, jo, si bëj. Çesi, e kuptum. Rem. A janë të vërteta këto shapi thotë keni dalë kafe, ti ke thonë pëlqej. Valan, apo do më ta thonë se janë shumë privat. Çesi kri. A të ngohan e ti? Po, të ashtë të ngohim remin. Palena, po të më të honë shumë privat. Po. Sa që jem shumë i rezervum, s'kam qef se anë të private dhe vetë një person jem që asë njerë që këtu vojza si dhe që tjetë cila, si ku pëshkru kur privat, se qa që janë bodi qysh dhe më honë që se cila hëtë jepëm shumë privat, jepëm shkru në qështu. Për ata, për kundrazi, jem konë shumë i rezervum e këto. Absolut, edhe pse ka pas provokime, më konë qash... E damës, ja qënë ka i flakën të të gjestorin, po. Po për zotin. E vërtet është. Pa humor. Nuk e kumë që... Jo, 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 shumë e vërtet është. Se kumë pëqy. Edhe mu këti shkru për po, atë kumë shkru. Mi ka që flakat, mi ka që kur i kërë foto. Mëse më asë të kishtu normal. Du me dollë të ti pak, kri. Normal si për sanë. Vesh pak, se du me dollë të ti. Unë e sarti kumë shkru për ta kem, ti i ke shly komplet. I kum shly? Po, i ke shly komplet, i ke i për... Valla, mos gënje që tash? Jo, jo, mos gënje... Mo, kemi qënë privata do që ja për... Mos të mështime dollë për vete. Mos... Mizër mos dhe... Skuptova su në pospëlluajnë. Me shly... Qa ka me shly të ti në që më bëna e mi? Qa ka me shly... Ma që është puna privat, du me konë... Oke, ade, qka ka fshi? Dhe më thonë... Për qa kum shly... Takime që i kina pos, që i kina për takime. One i kum shkru kjo komplet i ka shly.
Për çfarë arsye nuk e di. Po ai ka hjek për atë. O jo, vallaj, çfarë sa kompletuar. Mos vabe, mos vabe. Mos ta kompletuam masi jo, ve na shtosh. Edhe dyta nuk është, nuk është. Më falni, vesh diçka. Nuk është kelje ligjit nëse e bën një punë të cilën ta ka mundsu vet aplikacioni. Vet aplikacioni ta ka dhënë mundësinë mi shkruaj dikujt edhe mi fshi. Se ka shkel ligjin. Ti çon fjalë, bie pishmon që ti ka thonë, ti hek fjalë. Falan po si kufshi. Falan, më kuçi kufshi. Falan, tash e kleva pak si. Ja. Unë ka, ti po bën një bisedë që thotë më ke fshi mesazhet, më mund ti thua nuk është kundër, që s'është kundër ligjit të di dhe. Jo, më jo, është biseda. Unë vetëm nuk jam të kuptuar qëllimin. Nuk është kundër ligjit që pja akuzon. Është kundër ligjit që ky pja akuzon këto apo thotë më ke fshi fjalë, s'po kallzosh fa fjalë. Ti duhet më kallzosh çfarë fjalë? Nuk kallzo bra. Ka është tash me ranci me bu privat. E pa pishë. S'ken post, nuk ken post. Nuk ken post diçka për. Çe valla se pi fajsoj këto po s'po kallzosh çka ka bu. Çi kjo është? I ka fshi, po i ka fshi. Po çka ka fshi? Absolut zë. Jo, absolut nuk kam post diçka më shumë se kri apo takohemi, po shkojnë anë mision, absolut kur gjë më shumë se kam. Rem, rem, fal. Po thotë Tina. Çka Alton? Çka ka ranci që i ka fshi Tina? Po vetëm që ditë i shpoti për shfar arsye me shlyt. Vetëm pak, supozojmë që i ka fshi. Po. Qka e të dëshu? Se s'jam të kuptu në qëllimin... Kur është i ta kemë atër lindë dëshimi, pse i ka shlyt, për shfar arsye, asë nësë të di. Po une po të vëzde qka e të dëshu? Po une nuk pe dija zvet për shfar arsye. Dëshon që e mësko doshë... E po ishe... Dëshon që po ja shef dikush telefon. Po thuj e këtë dhe Ajo është, po nëse di që shme spjegu në rysha. Po folje me e spjegaj, jam t'i thonë që le spjegaj. Këm ka shkru mu para takime, të me thonë kërujnë i mesin që aty më ka shkru nuk ja ku më ditë zu. Një dhëtë dhej sa kena mojt në takimin, unë nëse ku më apheq, më ka shkru apheq. Se si ke le zu. Masë një ku i kena bët, vesh të apërfundoj. Ku i kena apërfundu takimin, atëherë apët më do këtë ja ku më këthi, nuk e di. Ja. Amo që po thot kë, e ja mi ka shlyt ti na fjallë, të nuk dhja qatë pas ma shlyti. Ti ke arru se ertë... Jo, tani, nuk më arru se me morin e kam alo gjallë. Ertu ka prish telefoni, her i ke shlyt shumë. Mas porit, ta sharojnë. A ti ka bo fjallët unsend? Send i ka shlyt po. Unsend, dhe me thoni ka fshi fjallë që ka ti ka qu, apo ka fshi mu abetin të profili vetë? Komplet mu abetin e ka fshi të onës... Edhe fjallët e tuja. Atere, Tina jam. Nuk më shlyt kur gjallë, sone me shlyt ta thamë, s'mani me O ti ke shli unë e ti pjesë. Po që kom shli, që kom shli, krejtë që kena bisedu. Po së kom shli kur gja se me shli smanime ta thonë. Se kom në një. Po pra në se ti e ke bo. Po në zyra të në fërë. Nuk e kam kur gja fshi. Nuk o kam gjin kur gja. Po që shmëllë mi a fshi atina mua abetin kjetë. Jo më ka fshi në telefon vetë, ti ki fjallë, ka po? Jo, i kom shly, do më onë se egzistoj. A, ki shly te! Jo, jo, veç pak valen, ti shartësojnë të senë, ti shartësojnë, veç pak. Në almar të ka të mirën vërë. Do më thonë, automatikisht s'ka në egzistu mu, as të unë, as të kjo. E si ka mujtë kjo për të temi fshi. Fjallët e saj, fjallët e saj. Send komplet i ka hek, për me. Fjallët e saj, fjallët e tuja s'mumët mi fshi. Komplet edhe të mija të saj ka fshi. E, jo, pas ke fshi ti. Jo, për zotin, jo, kje ka fshi. E, ku ka bide pas ke fshi ti. Shif e këto. Unë se di si mundet mu fshi, unë nuk kam një kur. Shif e këto mërë. Shif e këto mërë. Shif e këto mërë. Shif e këto mërë. Shif e Prej shtuaj të fillime... Kjo i ka këtë fjallë ti pas ke fshi habit. Ja, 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 se... Ja, se one nuk... A, ti nuk mundesh me mund? Ja, ja, për kundrazi... Nuk ka shancë, nuk ka shancë... Ka mundësi me t'i fshi fjallë që ti ka që dhe... Ta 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 ta... Lemër ta spjegoj, ej! Alo! Lemë ta spjegoj! Ka mundësi, ja që ndiku i fjallët, i fshi një thu fshi adha ti. Dvetat! E që ato e ka buke? Dvetat! Por, nuk ka mundësi me fshi fjallët e tuja... Ti shka i gequ në profil tonin. Valon komplet i ka fshi kjo. O Valon, a bën diqka, di story me i qu një snap ose diqka, normal aty nuk ruhet. Ajo he, këtë sekonda, e nashta që aty ke i të me e gjendon, dhe që ta kum shliu në ty. WhatsApp kena shkru. Po së ka malin mua të kum shliu ajo, unë të dhe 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 Mosë s'ka qëtë me një dhe mo Shijen kënë janë nuk ojnë të kësatë Në Whatsapp Mu me është si me thonë një gjysore Mi alonë një afshim atë gjysore së një afshim Valon Urna Kria që i tha Ka shprej pëlqim kjo edhe lidhje Dhe me thonë a përkryon a një lidhje Mësë një publik se Qështu ju mësojmë edhe shka Muni me fshi fjallë Po
Ati ka shku, se këta shka di një ta. Edhe më ka pëjtur mokri, po ti ke pëlqim daj me e jo, i kam thënë, nuk të kam parë një ermatë së. Që, e që të deshta me dita... Që se se ke kam me vojtë, ta... Edhe me ty se kryva kry, dhe më thonë se në dërju një tino. Veç më sre shumë se e kam të regjistruar. A po, veç më sre një brada. Dhe më onë ti i thetu atë krejtë që atë këmë thonë në. Jo, unë kam akoma më shumë, po të gjithë njërë ti pasaj që se jep gojën si shumë, në më kam prova tjera, se s'mull do të muati si person. Po nalë më në herë pushtë. Ti lëri presionet, presion, ti ma kuzove më dhe një shtare, ti surati jotë. E kuptuam, e kuptuam. Bruno, mirë Roma, mirë se erë dhe sonë të. Roma, mirë si u gjitha, Ismailove, jeni shumë të mirë që të gjithë. Brava, jetë duke na shikuar. Shumë të forta ishin, ma unë do flasë për takim, du të vetëm 2 minuta, mos në dëpresi njëri të them atë që du të them. Atër, qa pashon? Dhe më thonë ta qepim na. Jo, jo, mos e qepni, po vetëm 2 minuta mbleni mua dhe pasaj replikoni sa doni. Ta shohim. Ta shep. Unë qa pash në takim, takim pash që këta bën 3 herë gëzuar pa një doli. Unë dhe ngresha një doli për shnetin, ton për shnetin. Unë do të ndërpresu. Jo, jo, 2 minuta. Se gjdo takim do të akthesh në rastin ta që do bësh, do ishe perfekcioni takimeve. Po këtë dalë për në gjesh takime, nuk kemi pas të që jam, e mëj mirë se ty jam. Ta kërës janë Antigona këta, kretë. Po, mëj bukur e mëj mirë se ty jam, që ke eti, këtheu para. Ok, mleni 2 minuta, e këton 2 minuta. Po, nuk e mërë të kuaro janë shokët, më. Dene e mërë tashi, më në lirati me këto shpreje, ti zhargone rrugët. Normal që gabimin kërë e ka përë, do më ndoshtë të rrugët. Ka manirët e veta edhe shkon me bonton. Qafse kuptoni që ka është bontoni. Ate. Me bonton, kjo po tha që duhet kërë bërë zhuar me bodoli. Urna? Unë krinë e kam pasi një tip që përshtatet me zdo loj personi edhe është përshtatur dhe me rimin. Por... Ja kam bo kritikën në Remit kur ka dalë me tine që pati prejke me dur, unë vunë në arete takimi që pati prejke me dur, prejku pak të kofsha, të shalja, e prejku pak të kofsha dhe të shalja, dhe karakteri që thotë Remit du një karakter të fort. Gjithë e dumë në karakterin e fort, po qa bën ti qovë se jem plashef një godë të bukur, dashurohesh bën seks me atë, dhe ajo bje një karakteri dobët, qa s'do e marës ti, dhe i thush dashuris jo, e para dhe dyta, dhe karakteri nuk njifet për një dit, nuk njifet për një takim, njifet situatat vështira, njifet në veprimet ndryshme, dhe të bëjnë situatat që ta njofësh karakterin, jo, thush ti, mund përqen një karakteri fort, po, ku ta gjej këtë karakter? Veç karakteri, karakteri. Jo, e kapi sepse e përmendin takim o karakter. Se në plazh është provokim. Nëse bjen provokim atëherë, nuk mund të. Në rrugë më vllat, pëlqen një gocë shumë e bukur paraqitje. E put, dashurohesh, bën seks me atë. Edhe qëllovi karakteri dobët, çfarë do e marrësh ti atë? Shkon me bën seks me atë karakteri dobët, ë? Jo, jo, ti u dashurove. Jo, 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 u dashurove me atë, bëre seks për çdo gjë ditë një muaj, qëllovi karakteri dobët, do e marrësh, do e marrësh. Po ja, më vllat. E kanë bërë këtë fjalë, e keni e kanë bërë shumë qartë ato bë pyetjen, po sini tu dash. Sini tu e kuptu, s'doni me kuptu, thonë. Mi me zvalon edhe dashurin nuk quhet ajo. Okej, ka të bën këtë pyetje, s'dojnë me dhonë përgjigje. S'doni me dhonë përgjigje. Okej. Me dhe djallit, aja ki vrejt, aja ki vrejt. Jo, e kam lënë me fjetë gjumë sot anë me djallit. Apo? Peqa të shërush. Urdo, valon. Ti njef, pas e merdi ma. U bon 2 minutat e tuja, apo ke ende për të shtuar? U bon 2 minutat e mija, këtë desha me mshiku Remi. Qo se të qëllon, u dashurove me një vajzë që s'ka karakter Qysh dashurohet? Jo, takim, jo, jo, në të ardhme. Po na po dhejmë takimin e parë, dhe i thash jem të debatu. Unë lidhë që këtim. Jo, jo, këtë flasi e rumë, pas të këtë. Shakini mërë valon, valon, po jenë të folë dy vetë. A u kryin 2 minutat? U kryin 2 minuta, falim dhejtë. A kuptove që ka të ty? Jo, absolut. Shpo të thot me botë seksë në takim parë, po për thot nëse dashurohesh, sepse po të pëlqenë në gjdo sandë, edhe dikur e kuptonë, se së të kara fort me bo ma betë, kina e t'i knaq me ta kuptonë që ka problema, e që është karakteri dopë, nuk ka karakteri që ty të pëlqenë. Normal. Dashunia për të thotë, mi majtë, ti, a lena shka? Jo, që kjo është pytja ti? Po nëse ja vlenë me majtë e majtë, normal që po. E nëse nuk ka prej përgjigje që kjo e jam, asë një përgjigje nuk e ki po jo. Këtë përgjigje t'i ki nëse kështu, nëse akdo, nëse kështu, mbaret kjo, mbaret e, mbaret kjo. Ty bevaloj, qështu që që kënisti, nuk mund është me marri femën, du është me marri pacet, 50 femëna, edhe përkaj përdojem. Ja, valen së pajtu, në me. Sëla është që tash këto, a ki ne i pëlqim këto pe femëna, për momente. Ne i pëlqim a ki për në njonën që do. Mirë. Tjetër kush jam unë? Jo, po kështu karakter. Në gjem.
Unë për takimin po folim, ose së mëra me folë hec, që këtë emision, mu ma ka mërë menja që s'ka me dalë takimi, ma ka mërë menja që bashkështu ka me dalë takimi, se rejme njerë e pa të refuzu, tani dy të nërë kërë e pranoj me dy menja. Më falë më së më shikot, i këshur për para se po më provokat. Angelo, respekt. Edhe... Edhe... Kria... Ka deshtën se apet karaktere që e koni karakter mbëllt, mos që anismi me... Po ka desht pak që na me po një rem qeter. Jo puna komës, që e jo ka desht që e që që gjujt në qaf, e po që dhe remi pa prit dishka se sumsume asisejnë. Po nuk e refuzoj, edhe ja ofroj mundësin, disa kria i thalë, sho takimin që fse sështu të... Ja ofroj, ja më qish ja ofroj. Mendoj që së doj kemi a refuzu kështu më njëherë, hajtë e boni diqish, me si më shelë, bilem doket. Ka shpirtin e mirë. Po, s'po di, Valon, s'po di, shka me thonë, nuk diskutu shumë tema, o diskutu në këto. Në mërë e me ka një karakter. Ashtë ma mirë, Ina, të smut, Ina, ashtë ma mirë. Ma mirë është, po tash s'ku mujt me folë se këto gjërime, e këmë qitë në aeroplan telefonën. Po. Bala Valonës, po di që me thonë, në rejme një me o e ka një karakter shumë të zërshëm, për një me o një tip shumë i ftof, po zdijet bë, ta këshirë me tash. Arë sezona gripeve, ju kërkoj falje se nuk është respekt, por duhet me majtë emisionin, kem probleme dhe na me fytë me unë me grip, shtu që mos në shini për të madhe. Grek, s'ki mo që ka me shtu, Angelo ki folë balë, po ti s'ki folë. Shukë. A ki pa takimin? Pash takimin... Po, shikoj, Remi është i pa kuptu shumë fare, e pare nuk është i përshtatëshëm për një format t'il, me që kam kuptu unë. Në formatin e krizë, apo që? Në format të t'il nuk e i përshtatëshëm, vla, se nës vetë... Për format të emisionit? Po, nuk e din se qa përkërkon, unë me që përshof këta femre këtu nuk përshtatën asë pak ty, edhe besoj që dhe ishte më mirë të gjeshe dika jashtë, Rinë jo, vajzën e re, nuk e di, besoj që prap jo, lhamja jo, jo. Po i cakton ti, a? Po s'poj cakton ti, apo mleni me fond, ti pas. Kër, ku e dit ti, ku e dit ti... Po mleni kësa në lejnë aja, se si dijet. O, bu da, po në lejnë drejt. Kopi pas e këni bërë shkau kjo. Për normal, s'ki nevoj me tensionu. Nuk mu me shpëpoll ti për... Shkau kjo, aja, aja, në zata, të mi cakton ti, a? Ti përpoll analist, si analist... Nuk mu me shpëpoll për ilhamen e për këto tjera. Për qa ke ti mërë, bu, ti qa ke... Kush foli me ty? Jo, me ofendu! Bane emisionin që shdojtë në regull është. Fol. Orë, kush i foli këti, mërë qaketi, mërë burë? Pa te a ndërhyne kur fula unë. Edhe unë du më ndërhyne tash. Apo të vjemi e tash? Këtë do më thonë pe ledzën krye, si pas teje. O te ledzën kë me vunë. Do më thonë pe ledzën krye se qa është puna që është puna. Do më thonë zanjonin. Dalim të qika, takimin shuki pa? Va, takim shumë i përzim, vadan. Si me përzishe qërën me kafe njejt. Po e tash... Dhele mirë ajo tina... Në vare të fali u shëqërja qëtë a i dhe ta... Në vare që ma miqit kryp, të anë është ma problem. A mo shëqërën këtë rasë të kri, ati do me thënë kopja... Miqit i kryp është kërë, si shëqërë është e edhe. Kur qit i kryp është e edhe... Në gamë, nëse mërë dra... Në regullë, veç dhe me folë pak për ty. Oke. Remi, valon edhe 100 vjetë, shtu një smajlon me, lon i njejti rem ka mu konta në hirët. Nuk është djali keq, o djali mirë. Nuk do me shkoq vete në tonën e... Që është tonë e kena kanion të keqë, nuk është që s'kena kanion të keqë. Do me thonë kështu, dhe i sa ta shlirojnë a vetën. Po ndërku o besoj që kam shliru vetën. E mo që e patë të lëtoni që tha që shtu për qika, unë për vetit si jam interesume me zgjedhë moremin. Unë për vetin, veç pak. E sa për e poshtë në takim u përmenë dhe emri jem Tina, nuk e di për shka ke që përmenë në emrin tem takim, po së është nevoja me përmenë kur mo, asë një takim. Kryja mirë, u më nuk jo, me nëzërë diçka për jelëtorit, faljë. Po ti, ti që ka më nuk me nëzërë për neje. Veç pak.
kuç pak. Po të kallëzej, dhe të me originalitetin. Krija, Valjona, pesa betu bo, do me thonë takimi i Remit, edhe une që e kam takimin që se këm bojt alo me Grekun. Se njo, do me thonë që nuk e pranoj kjo krin, edhe ro që është të puna që shro, po a pesa bet, erdhëm dhejtë që ajo pik. Po, une e pashe dhe krinë se edhe kjo u ljonë takim e Remi, se as krija nuk është një tip që rrën me një djarë një orë, një kafe, edhe rrën pa full heq. Asën e nuk jem asë tipi. Okay. Edhe kur gjo, ma shumë, s'ka kur gjo këtu, veç një farloje, dhe që shaj dalin pina kafe, kur gjo ma shumë. Mirë. Qika, o ty ka zhur Remi, mirë bolë që nuk jeni tipat e ti, o ty një tip tjetër. Që fse ka vajzat e cilat e pëlqejnë Remin edhe mendojnë që mujnë me bo punë me Remin, në jam shumë shalla dhe në fokërë. Mujnë marë tu me u paracit kandidate. Dina. Një më pak. Tash. Do. Mërna? Po, falë falë, nësër. A vë do më shty me tine në ata ves Elhamën për takimin? Po, të zjarë për mua beti, që është puna. Okej, Elhame? Po, falan, unë thasha dhe atit, se kërë zroti krija këta refusojt, të më thane ka pas me dy mendje. Okej, kanë bo më abet aty në takim, po që kjo tha nuk më përshtatët. Kjo nuk më përshtatët si karakter që ka i për Mika Uqa zdi qa. Po, pak ma ishlirë mu do këse me tina, do më thonë, së dhja që ti krajnë e për qafi, e folon, po nështë edhe kjo e do një tip tjetër, apetim, po ka raste që ka martë nështë edhe një vajzë që kam ju përshtatët jashtë më serioze, se gjithkush e kemi ka një dëshirë që shmenoj, ose që shedojnë a personin tjetër. S'kam përgjama shumë. Suksese. Pra, veçini të sulmur e minkot, oka ju kalëzën që ka donë? Se si përshtotet? Jo, Valon, nëse musë të përshtotet, nuk mojme përshtotet. Valon, nuk pa që muri kine, dhe kërë. Valon, unë i thash, musë më duaj, musë po them të mduhë shëse na i gjë, po të pak të musë gjyko mërë, por musë gjykoti si cilë, mund që atë bëjun me jetën time, se si atë skoqë. Po, ku kena dorë, kena pi kafe, ku kena artë, po më nëshë komplet një bo. Kur më dojsh, ti duke më thënë muaj njëri me 50 ftyra, normalisht dhe unë 50 ftyra të mija do t'i shfaq para teja. Une dhe më thënë, nuk dhe dhe përgjë asë mrena, asë jashtë, dhe më në qaj që jam orginal, jam. Jo, tjashtë, tjë, këtë po, këshu, ja. Unë thash i që njerë din nga takimi, po deshe dhe zdole. Thash i vjen më thë muje si adoleshente. Pa, ma, nërem, ti nuk, asë vetë nuk e di si që atë dëmë, pa hajtë. Qaq që shdua ta kuptan, edhe nuk ka pas pëlqim për asnjëri tjetërin. Remi ka ra shumë provokimet e Kris. Bravo. Edhe Remi donë, më ndoj që donë një vojës që shë ka karakterin e vetë. Që shë ka? Po, se asu nuk përmën e kuptu. Si Remi. Po, më ndoj që kjo donë një karakter që shë ka të vetën më për shtatë. Masë ne nuk ikëmi vajza që i përshtatim i këtish, përse që vjen aj vajz që i pëlqen këti dhe ishala dalin qifë nga këtu, zdi që më thamë shumë. Pra, përshesh që kjo është. Barjan. Ideja, urna Antigon. Do të doja se tonë këtë debat sonë të që ka është bo këto në emision, ka pas të bajnë me opozitën në fakt. Krija edhe Remi janë opozitë me njënë tjetërën, përgjësi janë si karakterë opozitorë totalisht. Jo si gjini, mos ta kesh kuptohem. Jo po si karaktere. Krija është lezanjare, ajo është serios. Krija është e guximshme, ajo tutet gjithmonë me thanë... Rezistent. Rezistent është. Tutet mi kalzut, qëfar do lojtë vërtete për veten, por edhe mendimin e vetë gjithmonë kam i thanë me një pikpytje, kam i thanë me një dyshim. Gjithmonë ma ato që ka po thojnë ata. Po, duke se di pse, po ashtu është. Unë përdu mi përdorë këtë moment me thanë se duash remë dhe duash kri, me gjithë se të krija e konvrej që ke i pëlqen burat serios, i pëlqen burat serios, po, i pëlqen shumë. Ke me shpirë dojke që me nëzirë ma shumë diqka prej remit, duke pasat karakteristikën kryesore seriositetin, dojke mi gjithë edhe pjesë tjera, me dojë mosin i hullum dojke. Po du me thanë, në astrologi e kemi shenjën në të cilën e kemi djelin që i bjen shenjën, në cilën kemi lindë, edhe për balë neve gjendet një shenjë, e cilë është opozita jonë. Zakonisht në me qatë shenjë, për shemull, dashi me peshoren. Me qatë shenjë ti nuk shkon mirë, nuk shkon mirë, në jetën e përdiqme nuk shkon mirë. Fjellosën i shumë, po. Shenjën që e ke për balë, e ke problem me shku mirë me ta.
Po në fakt, ajo është idealja jote, se është tamam që ajo që ka ty duhet që mu përmbush. Kështu që mos e merrni këtë animozitetin a priori si mungesë nëse doni me zhvillu lidhje, sepse zakonisht edhe ai keni një çiftë që janë shumë gat bashkë, thonë na herën e parë kur janë atakuar na fjalos. Ajo dhe më thanë që e kundërta tërhiqet. Para imagjinoni me bëmi pas partneri krejt qysh jetë ti. Atëherë nuk funksionon lidhja. Na kërkojmë të kundërtën tonë, jo të ngjajshmen tonën. Sepse të kundërtën tonë. E kundërta jote, dhe më thoni njëri, që është e kundërta jote, dash, është ajo që ti nuk i ki. Ti e që ky që je, që e karakteri që je. Ky është ky karakteri që kujgjosë që ti, që ty të mungon. Edhe që këtë senë që ty të mungojnë, i ka kë. Këtë senë që këti mungojnë, për që ato këta përlohen më zveti, po duen shumë, sepse kjo e plëtson këta. Plëtsohen më zveti. Kështu që mos i qitë një vijat e ku që ka që shpej, deshta me thamë. Pak është edhe pe përvojës po folion, pak është edhe që zhvillohen situatat. Ka jo, shumë jo, dhe në sandë, edhe pse, deshta me dorë më një temë, tjetër kejtë, me ndryshu pëse më prejki pak fjallën kër i tha mashtru se kryes, po së më leju me folë. Që ato deshta me dalë pak me ndryshu të e... Kush i tha mashtru se? Angela i tha, po, kryes mashtru se pëse Angela tha se ki bo... Mashtru se i tha pëse ki bo tha shumë takime. E, një sekundë, po, ki bo shumë takime me djemë, një sekundë. Po prej për tamam pëse ndryshovë, nuk është, nuk thash pëse ke bërë takime, se ke bërë dhe ke marrë në një lojë situate. Ka blerë nga ty dhe i një okay, aja është shumë takime. Pasë unë në zefa, doli të gjemë të këta që këta ty. Ma shtu së është, ki bo shumë takime, i bjenë. Eha, po, gjenë jo. Po. Jo, Angjilo e ka pasu që jam shumë e zgjuar. O me të ndeshta më të pyty si ma shkot një sekund, po? Nëse ban shumë takime me vojza, a je ma shtrus. Po ku se tha mërë këtë? Po e tha se për meni ki bo takime ato, ki bo takime ato. Po jo. Ki bo takime ato. Dashën këtë formë, tha. Ma lejoni ta spigoj. Jepja një dashë. E tha, ti bon takime përveç takimit edhe takime me pikafe, privat, që më nxjerr senet tjera prej ti që me i përdor mas në këtu në normalisht. Për këtë e tha shumë. Për zgjuar se ime të tjetë, që zdo të thotë... Për që e me zgjuar, që do të thotë... Që zdo të thotë që është mashtruse, po që do të thotë që... Manipulat, ha. Jo, që do të thotë që ato që s'po mundet me nxjerë par kamerave, nxjerë jashtë kamerave. Nxjerë me zgjuar, do nëse që a bënë shpi. Jo, thjeshtë të zgjuar, do e bërë të mashtruse. Angelo. Të bëri pra. Urno. Po, pantikon. Burrat i kajnë, e keni forcën fizike, ju burrat. Dhe mentale. Edhe her? Edhe mentale. Edhe mentale, jo. Okej. Okay. Pasë të kuptonë, pa. Jo. Po mirë, pëse s'pelen me kry? Mirë e kondikona. Pëse s'pelen me kry? Oshtë legjitime që ju e keni forcën fizike, mentale normalisht, se mentale e kemi dyja partë, besaj, pajtohesh? Jo. Nuk pajtohesh? Jo. Okej. Okay. Këtë fjallë mundet me thonë vesh një njëri mentalisht, monge. Po mirë, të dalini ta vështë të shpikoj? Këtë shokë e dorë Bedriu. Po këtë një për hajti, po për rrje, po unë po bëjtë bëzfiloj, po t'ja më thu mu, vla, që le të të mbaroj me Antigonës, unë e kuptohë dhe ja thash për sarkazëm. Ja thash për sarkazëm, më dhja. Se e përdori ironinë dhe sarkazëmën me mu? Jo, nuk e përdori andaj të ishte thjeshtë batut. Batut? Prav, njëzë diska tjetër, është for forca mentale që po përdori tani me mua. A i ka gjiti, a? E kuptoj se më pëlqen shumë pjesa Antigonës që tregon flet për energjinë dhe po. Po lëkurt flasit, pëlqen shumë, por nuk e lëkurt flasit. E ka problem me pranu. Binjak, mu binjak, ha? E, pra, dhe. Deshta më thanë që legjitim është që burrët e kajnë forcen, edhe e përdorin forcen për mi arri qëllimet e veta, sepse jeni fizikisht matë forcen, ha? Po. Po, na gratë kemi legjitim e manipulimin. A, ishte manipulisht, që falimderit, që ti e ke kuptuar se kuptojnë dashë. Jo, nuk ka nevojnë, po a kemi legjitime në atë. Se dashë ishtu thënë që tjetër. E kemi legjitime në atë. A, dini... Kështë që ju të keni kujdes. A, dini kuptimin e fjallës manipulim? A, të valen, a mojnë? A, për ka dashë. Jo, nuk është. A, po. Dashë. Manipulim është për fjallës mani që është dora. Manipulim është më dhe manipulim, kërë i përzin durët edhe ishte në durët, që kjo është manipulim, e na me ka që përfundojmë për sonte, shkojmë e pushu pak, më sarroni, njësë është takimi i dy filestarve,
në mes të korabit dhe të rones, ndërsa pas nesër është prajmi, ku do të diskutojmë edhe takimin, po dhe do të diskutojmë shumë temat e tjera të kësaj natyre. Dere sa unë t'ju thëmë natën e mirë, këta gjithë marrin hëgjëm, dhe me thonë më që guten, me nxisë presin me thonë natën e mirë. Vetëm unë du me thonë që Valiria, natë, po, Valiria është për kujdes për... Studio Valiria. Është për kujdes për vajzat sot, për make-upin edhe për, për floket. Kështu që ja falimderojmë Studio Valiria në Vranjefs për ballë trafës. Janë dy vajzat mrekullueshme, mund t'i gjeni në Instagram, bani terminin tuaj përmes Instagramit. Nëse keni diçka tjetër më shtu, mirë. Nëse s'keni, atëherë na ju thojmë. Nëse mundi me prit derisa të thamë natën e mirë, mos me levit, okay. Nëse s'doni me prit, natën e mirë.